Mirë atë, po sot janë rikthy edhe një herë na turk, po qa mas mu kthy marë be, 24 orë non stop telenovela turke. Emna turk kanë bu edhe përpara para pushtimit osman, po tashti janë bu me qëllim emna turk që unë me thonë drejtën, unë nuk di që me thonë për emna turk. Unë dini tashti djali i madh u shku me djalë. Edhe pa janë njerëzim emrin ta rrethi i ngushtë familjar, ma lanë mu si gjysh, gjyshje, një të ditë, hajde, edhe më më shmende me një çekin. E ho me në vot, as një vot. Po më të jote. Edhe unë ishe nga tru, ishe thanë je. Kur këtë lusja, më gjyshtët, me në zënë me bo çekinin, me zënë me udhëtu me avion, që me bo çekinin, edhe ja dhënë ati gjyshit ka baba i nusës. Dihet ma ta fitoj gjithmonë. Një servet, një që me thanë. E hodhi, ai propozoi një emën habitshëm. Djali tha kam qefi e një Umut. E hodhi në votë fitoj. Ka maru mas Umutit. Se ka hej bujet i herë Umutit. Se dhe ditë shkry, a besën që ka dek me Umutin lojë. O besë, si të po mutin, si e prishin shkurt. Në dashnia, ja, nuk mund ta them, unë e them me kondit, që spektatori ma kërkon me duar torkitje. Umutin, për shkurt, e thrasim kak.